E qashtu, tako je. Maje. Shef, qysh je? Jom zona, po më sheh. Ka diçka me rëndësi, a? Është diçka shumë me rëndësi. Ivan, jom zonë. Kjo shoqja ka nevojë për shoqni. Unë jam ka i boj shoqni. Tash sa u dojta me njerin e Llakit. Llakit? Çka ka don ai tradhtar? Tha se janë të gatshëm mi plotësu krejt kërkesat e tuja, veç se me marrë tregun e barnave. Kërkesa? Për çka? Tha se janë të gatshëm me ta pru edhe Flamurin gjallë këtu, veç se ato me marrë tregun e barnave. Flamurin? Gjallë? Ivan? Ivan? A jam unë n'andërr? Për më dëgjoj. Kam ma pru Flamurin gjallë? Qashtu më tha, edhe jo ma larg se deri nesër, veç se unë e kërkova dëshmi. Dëshmi për çka? O zot, o zot, s'po muj me besu. Unë me pos Flamurin gjallë në dur të mija. Dëshmi? Mos po më rren, ta shoh është personi i duhur. Ivan, Ivan, o zot, o zot, s'po muj me besu. Flamurin, me ma pru gjallë. Po, Llaki duhet m'ja dhonë, jo veç tregun e barnave, po gjithçka, veç të kom Flamurin n'dorë, gjallë një herë të shti. O zot, po kjo të koka për me festu. Ivan, Vladimir, hajde gëzuar! Gëzuar! Zhiveli! Zhiveli, brate! Po kjo është diçka fantastike! O zot, s'po muj me besu. Ivan! Ivan!